Zyra kundër mashtrimit ekonomik në Bashkimin Evropian, Olaf, ka zbardhur skemën korruptive të shpërndarjes së fondeve të BE-s për fermerët në Shqipëri, pas hetimeve të disa muajve më parë që çuan në ndërprerjen e granteve. Në raportin vjetor për vitin 2024, Olaf tregon se pas një sër hapash komplekse hetimore, përfshirë përdorimin e teknikave dhe kërkimeve shkencore digjitale të dokumenteve të lidhura me marrësit e i part 2, AZBR dhe operator të tjerë ekonomik, zbuloi disa parregullsi serioze gjatë fazës së dhënies së granteve dhe zbatimit të disa projekteve. Sipas Olaf, fermerëve u merreshin në formën e rishvetit pjesë të konsiderueshme të granteve përmes kompanive të konsulencës të përzgjedhura paraprakisht, ndërkohë që në shumë raste përfituesit e fondeve përzgjidheshin me konkurse të manipuluara. Aplikantëve u kërkoi të paguanin një pjesë të konsiderueshme të grantit të tyre tek një kompani konsulence lokale. Në raste të tjera kontratat janë dhënë pa konkurrencë ose përmes një konkursi të manipuluar me ofertë false, ndërkohë që në disa projekte u gjetën çmime të fryra dhe shkelje të rregullave kontraktuale, zbuloi raporti Olaf. Hetimi për Shqipërinë erdhi pas denoncimit të inxhinierit Romeo Nazarko, i cili informoi me email institucionet evropiane për padrejtsinë që po i bëi në përzgjedhje, ndonse i plotësonte të gjitha kushtet për përfitimin e granteve të BE-s për hapjen e një agroturizmi në Kolonjë. Pasi hetimi i çështjes i vërtetoi këto denoncime, zyra kundër mashtrimit ekonomik vuri në lëvizje Bashkimin Evropian. Pas hetimit, Olaf rekomandoi që Komisioni Evropian të konsiderojë një pjesë të financimit të thirrjes së parë dhe të dytë për aplikimet i parë 2, prej 33 milion eurosh, si të papërshtatshme. Olaf rekomandoi më tej që BE-t parandaloi 112 milion euro të financimit të ardhshëm i parë 3 për Shqipërinë, derisa të vendosen masa korrigjuese për të mbrojtur interesat financiare të BE-s nga çdo aktivitet i palishëm, thuhet në raport. Por hetuesit e Bashkimit Evropian nuk e kanë lënë me kaq, përveç ndërprerjes së fondeve ata kanë bërë edhe kallëzim penal. Nisur nga aktivitetet e mundshme kriminale që u zbuluan gjatë hetimit, Olaf i dërgoi dhe një kopje të gjetjeve të saj autoriteteve gjyqësore të Shqipërisë, përfundon raporti.